Mirë mirë se po takohemi me emisionin Zoom. Sonte në fokus gjua shqipe, protesta e studentëve dhe përplasjet politike që kanë rikthyer debatet për të drejtat e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Pse një çështje që duhej të ishte mbyllur me kushtetutë dhe me ligj përfundoi në rrugë dhe në protesta? A kemi problem me ligjin apo me moszbatimin e tij? Dhe pse reagimet institucionale vijnë vetëm pasi rritet presioni publik? Në studio përballë njëri tjetrit përfaqësues të pushtetit dhe opozitës, në debat për gjuhën shqipe, përfaqësimin e shqiptarëve, tensionet politike dhe akuzat e ndërsjella. Apo mbrohen realisht interesat e shqiptarëve apo temat etnike po përdoren për betejë politike? Kush po e tensionon situatën dhe ku po shkon vendi në këtë moment? Këto dhe shumë tema të tjera sonte në Zoom i diskutojmë me Admir Shabani, përfaqësues i Vlenit, zëvendës ministri i mbrojtjes. Zoti Shabani, përshëndetje dhe mirë se erdhët në Zoom. Mbroma dhe mirë se u gjeta. Mirë se ju takuam dhe në anën tjetër përfaqësues i Bashkimit Demokratik për Integrim Nebi Rexhepi, sekretar organizativ në fakt i BDI-s. Zoti Rexhepi, përshëndetje dhe mirë se erdhët në Zoom. Mirë mbroma dhe faleminderit për ftesën, për mundësinë mediatike që të shprehim opinionin tonë në lidhje me aktualitetet politike dhe në lidhje me situatën politike të krijuar ditëve të fundit në opinion dhe në vend. Faleminderit. Faleminderit edhe juve, kënaqësia është e jone që të kemi të dy palëve për të diskutuar hapur për zhvillimet aktuale politike në vend. Zoti Shabani përmenda protestën e studentëve, aktualiteti politik kryesisht po përqendrohet në atë temë. Studentët thanë që kauza e tyre tani më është mbrojtja apo insistimin në zbatimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, respektimin e gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare. Sipas jush, problemi me gjuhën shqipe ku qëndron sot, te mungesa e një ligji adekuat apo te mungesa e zbatimit? Atë që kërkuan studentët, atë që e kumtuam ne, po e dëgjojmë me vëmendje të thellë, se përket çështjes ligjit të gjuhës shqipe bisedohet për një problem të dyfishtë. Pari, bisedohet për një ligj i cili ka mangësi dhe pastaj edhe rreth implementimit të njëjtit në praktikë si problematike trashëguar nga e kaluara. Nëse shikojmë të kaluarën, shpeshherë është thënë për këtë ligj dhe për zbatimin e gjuhës shqipe, për përdorimin e gjuhës shqipe, se kjo tashmë është temë e kryer, gjithçka ka përfunduar, gjuha shqipe po realizohet, e kështu me radhë, dhe në anën tjetër qytetarët prapë kur janë qasur në administratë në për shërbimet për të marrë drejtësi, në shërbimet tjera publike kanë hasur në problem. Atë që ne po e bëjmë, largohemi nga folklorizmi dhe largohemi nga çështjet sa për t'u thënë, sa për të krijuar një farë momenti për të qetësuar situatën. Atë që po bëjmë ne është tentimin e zgjedhjeve praktike që çështja e gjuhës shqipe të merr formën dhe të institucionalizohet dhe në të ardhmen të mos kemi asnjë farë problemi. Përmendet kërkesat e studentëve, përmendet protestat, atë që thash në fillim, ne i dëgjojmë me vëmendje këto kërkesa dhe po tentojmë që të gjejmë zgjidhje adekuate që në të ardhmen mos të lejojmë dhe mos të krijojmë hapësira ashtu siç i kemi sot dhe pastaj të njëjtat të tentojmë t'i keqpërdorim. Zoti Rexhepi, zoti Shabani tha që faji është edhe te qeveritë e kaluara, të cilët nuk miratuan një ligj i cili do ta përmbyllte çështjen e gjuhës shqipe. Si e interpretoni ju? Unë fillimisht dua të nis me atë që studentët dje dhe përpara një muaji ca nuk dolën në rrugë për një debat teorik, por ato kanë dalur në rrugë duke konsideruar dhe duke parë si një drejtë e tyre kushtetuese dhe ligjore pikërisht po injorohet dhe po neglizhohet pikërisht nga kjo qeveri aktuale. Dhe dje në urën e Gurit në Shkup realisht nuk ecën vetëm studentët shqiptar, por aty ecën ndërgjegja, aty eci ndërgjegja e shqiptarëve të cilët nuk pranojnë nënshtrimin
që është duke u bërë në kohë të fundit dhe në shtrimin i cili është duke u kthyer në një mekanizëm të pandërprerë ndaj gjithë shkaje që ka të bëjë me shqiptarët dhe shqiptaren në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Sa i përket çështjes së zgjidhjes ligjore, në ligjin për përdorimin e gjuhëve, në të cilin e kam me vete këtu, në neni 1, alinea 1 dhe 2, e cila e definon mënyrën e përdorimit të gjuhëve është shumë e qartë, dhe kështu që në neni 1, alinea 2, thotë që gjuhë tjetër është zyrtare, gjuhë tjetër që e flasin së paku 20% e qytetarëve, në klapa gjuha shqipe, gjithashtu është gjuhë zyrtare dhe alfabeti i saj në pajtim me këtë ligj. Prandaj, çdo tentativë tjetër që ligji për përdorimin e gjuhëve të riinterpretohet dhe të riinkorporohet në ligjet përkatëse, paraqet pikërisht një rrezik shtesë, i cili rrezik do ta vënë në pikpyetje implementimin dhe zbehjen tërësishëm të ligjit për përdorimin e gjuhëve, për arsye se edhe ligji për të cilin Zoti Shabani e përmendi dhe e tha se i dëgjojnë studentët dhe janë duke punuar në zgjidhje shtesë ligjore, ka qenë obligim përsëri ligjor, konform ligjit për përdorimin e gjuhëve, në neni 23, alinea 4, ku ka dhënë afat të caktuar kohor, në afat për një viti, dispozitat e ligjeve tjera harmonizohen me dispozitat e këtij ligji. Po pse nuk janë harmonizuar? Nuk janë harmonizuar për arsye se deri tash nuk ka pas kërkesa të tilla. Dhe si rezultati i asaj që nuk ka pas kërkesa të tilla, studentët nuk e kanë pasur, nuk e kanë ndjejnë nevojën që të dalin edhe të protestojnë për një të drejtë të cilën u garanton edhe kushtetuta, amandamenti 5 i kushtetutës, edhe ligji për përdorimin e gjuhëve. Për arsye se pikërisht ligji për përdorimin e gjuhëve, versioni i fundit, i miratuar në vitin 2019, është ligji i cili e përmbyll edhe segmentin e fundit të implementimit të marrëveshjes kornisë të Ohrit. Edhe prandaj ne në mandatin kur ne qeverisnim vitet e fundit, me miratimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, ku zyrtarizohet përdorimi i gjuhës shqipe në të gjitha instancat, në të gjitha institucionet, duke nisur nga niveli lokal deri në nivel qendror dhe në tërë territorin e shtetit, ne paraqitëm se rumbullaksimi i implementimit të marrëveshjes së Ohrit mbaroi me miratimin e këtij ligji, i cili është pikërisht derivati amandamentit 5 të kushtetutës, ndryshimit të kushtetutës që është bërë si rezultat i arritjeve të marrëveshjes së Ohrit. Zoti Shabani? Dhe po të njëjtin tani po e relativizoni dhe po thoni që nuk e keni kryer në mandatin cilën keni qenë ju, pasi që atëherë nuk ka paraqit nevojë prej studentëve dhe tani është paraqit si nevojë dhe po kërkohet që të zbatohet. Jemi qartë. Që do të rregullohet kjo çështje, do të rregullohet. Po, që tentativa për relativizim të kësaj çështje nuk është as pak e drejtë dhe as pak fair dhe po shkakton huti edhe në opinion, edhe të vetë studentët, duke krijuar një farë narrativi që po të kishit kërkuar atëherë ne do ta zgjidhnim, po ja që ju nuk kërkuat e ne e lam të shohim se çka do të ndodhë në të ardhmen. Keni parasysh, i dashur opinion, ky ligj është sjell 2019 me klauzol që ky ligj të filloj të implementohet në vitin 2020. Jam plot 4 vite ku normat e këtij ligji është dashur të implementohen në çdo ligj tjetër i cili kërkon zbatimin e gjuhës shqipe. Atë që po e them unë tash është jo për kërkesën e studentëve të cilët protestuan fillimisht për provimin e jurisprudencës dhe më pas shtuan edhe kërkesat tjera. Ne me sinqeritet dhe seriozitet do të qasemi kësaj gjë dhe jemi qasur që nga protesta e parë, faktikisht që nga shpalosja e këtyre kërkesave edhe pa mos ndodhur kjo protestë, po punojmë në realizimin e kësaj çështje. Prandaj nuk është logjike as pak të relativizohet dhe të thuhet se nuk kanë kërkuar studentët, nuk është
paraqitë si nevojë, nëse diçka ekziston në norma ligjore dhe është dhënë afati caktuar kohor, ajo nuk varet nga kërkesa e dikujt, varet nga vullneti politik për të realizuar atë pjesë ligjore. Fatkeqësisht ky vullnet politik nuk ka ekzistuar në periudhën për cilën ju keni qeverisë. Shqyqyrë Zotit, ne jemi ata cilët do t'i dalim Zot kësaj çështje. Edhe kryetari Mexhiti, edhe kryetari Kasami, jo një natë para protestës, është çështje e cila ka qenë në vazhdimsi e koordinume dhe në vazhdimsi në bisedime për ta realizuar dhe ta rregullu këtë çështje dhe andaj edhe e shpalosën që shumë shpejt do të ketë zgjidhje. Bile dham edhe afat që brenda afatit 3 mujor çështja e provimit të jurisprudencës do të zgjidhet. Shkojmë edhe më tej. Si do zgjidhet zoti Shabani? Do të gjenden mekanizmat adekuat të cilët mekanizmat do t'ju garantojnë studentëve të cilët duan të japin provimin në jurisprudencës, atë të japin në gjuhën shqipe. Jo vetëm kaq. Ka dhe provime tjera të cilët po i detektojmë dhe po gjejmë çështje adekuate dhe bëjmë aktivitete adekuate për t'i realizuar edhe ato provime në gjuhën shqipe, se nuk mbaron gjuha shqipe vetëm me provimin e jurisprudencës, nuk mbaron gjuha shqipe vetëm me një situatë e cila faqet në opinione dhe e kemi zgjidhur këtë çështje dhe mbaroi gjuha shqipe. Jo, ne funksionojmë ndryshe, ne funksionojmë në variantin që të gjejmë zgjidhje adekuate për implementim institucional të gjuhës shqipe, që nesër mos të kemi probleme të këtilla, të merremi me çështje tjera të cilat do të garantojnë stabilitet ekonomik, do të garantojnë prosperitet në vendin tonë, do të garantojnë siguri për njerëzit dhe përfundimisht tentojmë që të ndalim rinin tonë që të mos dalë nga ky vend, që të krijojmë hapësira këtu. Nuk janë vetëm çështjet e problemeve të cilat shfaqen instant. Ne duhet të krijojmë situata, të krijojmë hapësira dhe zgjidhje për zgjedhje adekuate të problemeve të cilat i kemi. Atë po bëjmë këto 2 vite gati qeverisje. Kemi shumë projekte cilat i realizojmë, kemi shumë gjëra cilat direkt u tangojnë qytetarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut në përgjithësi, po edhe shqiptarëve në veçanti. Po, zoti Rexhepi? Vetëm deshte në formë replike dhe demantit të asaj që zoti Shabani mundohet që ta shes si një tentativ për zhbërjen e peshës dhe rëndësisë së ligjit për përdorimin e gjuhëve. Për arsye se gjithçka të cilën deri tash e thatë se bëhen tentativa, kërkohen mënyra, krijohet një lloj narrative se me ligj tjetër, me ligj të veçantë, do tentohet që të bëhet zgjidhja e çështjes së mbathjes, do bëhet zgjidhja e çështjes së provimit të jurisprudencës. Nëse ne dje e kemi dëgjuar, për arsye se në protestën e studentëve të djeshme dhe atë të para 1 muajve, ashtu siç e dim, ka pas ftesë publike nga ana e organizatorëve, nga ana e lëvizjes së studentëve për përkrahje dhe pjesëmarrje të gjitha institucioneve, të gjitha subjekteve politike, të gjitha shoqërive civile, të gjitha organizatave, të gjithë universiteteve në vend e kështu me radhë, dhe ne jemi dëshmitar të asaj se në protestën e kanë kundërshtuar vetëm Stojilkoviqi, Fillkovi dhe për fat të keq edhe partia politike Vlen. Për arsye se studentët dje në paranismës kur nisën me protestën, i dërguan një porosi edhe gjykatës kushtetuese, për arsye se ato më tash janë të vetëdijshëm për narrativën e cila është duke u krijuar, për arsye se ato e vërejnë se e partive politike në këtë rast asesi, për arsye se ftesa nga ana e studentëve ka qenë publike dhe ka qenë gjithë përfshirëse, dhe ne kemi parë se protestën e djeshme e kam përkrahur edhe parti politike maqedone, ka qenë prezent edhe eksponent politik të LSDM-s, e kam përkrahur edhe shoqëri civile, ka pas përfaqësues të shoqërisë civile sa të dush aty brenda, e ka përkrahur edhe bota intelektuale, kanë qenë të pranishëm të gjithë universitetet shqiptare të vendit, e ka përkrahur edhe bota kulturore, kanë qenë ftesa, janë bërë nga të gjithë eksponentët të cilët e ndjejnë se me të vërtet në kohë të fundit
është duke u bërë dhe duke u krijuar një narrativ se ligji për përdorimin e gjuhëve nuk e garanton këtë dhe nuk e jep këtë mundësi. Ajo që mungon nuk është zgjidhja ligjore. Ajo që mungon nuk është zgjidhja nën-ligjore. Është vullneti politik për të implementuar diçka e cila është e arritur me sakrificë dhe me mund. Ashtu siç e thatë edhe ju, ligji është miratuar në vitin 2019. Dispozitat ligjore kanë hyrë në fuqi nga viti 2020 dhe ky ligj me këtë përmbajtje, ky ligj me këtë përmbajtje është rezultat dhe garancë e dalur nga marrëveshja kornise e Ohrit dhe nuk ka temë dhe nuk ka tematik e cila mund ta diskutoj dhe ta vënë në pikpyetje. Se a ka zgjidhje ligjore? Jo, ju e veni tash. Për arsye se ju nuk e keni vullnetin për të implementuar. Se ne jemi dëshmitar të përditshmërisë ku kjo qeveri, pikërisht, jo vetëm në drejtim të provimit të jurisprudencës, po bën zhbërjen dhe bën injorimin e përdorimit të gjuhës shqipe edhe në të gjitha segmentet tjera. Dhe prandaj, studentët dje, kauzën e vete, e zgjeruan dhe nuk e kanë vetëm për provimin e jurisprudencës. Dhe prandaj, premtimi që atyre ju jepet, se në një afat 3 mujor, do ju bëhet zgjidhje ligjore. Atyre nuk ju mban ajo, por arsye se ato janë të vetëdijshëm se shkelja ligjore për përdorimin e gjuhës shqipe nuk është më vetëm problemi një segmenti të provimit të jurisprudencës, po është problem i cili kjo qeveri e zbeh përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe në të gjitha institucionet, në komunikimet zyrtare midis institucioneve, në komunikimet zyrtare edhe me njësitë rajonale të gjithë teritorit të Republikës Maqedonisë së Veriut e kështu me radhë. Prandaj, po, jo, jam gabim për arsye se kam dëshmi me të cilat institucionet shtetërore, institucionet e qeverisë, ministrit, drejtorit, agjencit, të gjitha të tjerat, shumica e atyre e kanë hekur edhe nga preambula gjuhën shqipe. Unë kam dëshmi të Ministrisë së Energjetikës, kam dëshmi të Ministrisë së Drejtësisë, kam dëshmi të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, kam dëshmi të Kryeministrisë, gjë e cila u arrit edhe u bë pikërisht si rezultati i miratimit të këtij ligjit. Dhe ajo që është më e larta e zhbërjes të kësaj është, edhe ju e dini, edhe të gjithë opinioni e din, po le ta dëgjon edhe një herë, se presidenca e shtetit, që është apolitike dhe që duhet jetë presidencë e të gjithë qytetarëve të shtetit, dhe që duhet jetë shembulli më i mirë i respektimit dhe implementimit të dispozitave pozitive ligjore, e ka hekur nga vula e presidencës gjuhën shqipe. Mendoni se gjuha shqipe në vulat është vënë pa mos pas peshë zyrtare të ligjit dhe pa mos pasur detyrim për implementim nga të gjithë institucionet? Fatkeqësisht, po tentohet në mënyrë të vrashtë të krijohet një opinion i cili nuk mban. Në asnjë moment gjuha shqipe nuk është degradu dhe nuk është asnjë milimetër më keq se sa që ishte në kohën e juaj, ju të cilët mbureni se keni pru ligjin. Krejt në rregull, krejt jemi super. Po e demantoni veten. Në fillim thoni, janë norma ligjore, thirrjen e ligjin për përdorimin e gjuhëve, krejt në rregull. Dhe thoni që të gjitha ligjet të cilet nuk janë të harmonizuara duhet të harmonizohen me ligjin për përdorimin e gjuhëve në afat prej një viti prej momentit hyrjes në fuqi të këtij ligji. Pastaj thoni diçka tjetër dhe tentoni të krijoni një farë situate kinse është krijuar një moment ku gjuha shqipe as pak nuk respektohet. Jo, zotni Rexhepi, në formën e njëjtë dhe në mënyrën e njëjtë, po respektohet bile edhe më mirë nga ana jonë. Atë që po e themi ne është se po tentojmë që të gjitha këto kërkesa, ato që nuk i keni realizuar ju dhe që tani po thoni janë shumë të lehtë për të realizuar, po tentojmë ne që t'i realizojmë. Dhe kjo është më se e vërtet. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që
të shpaloset një kërkesë, qoftë edhe me protestë, do të kthehem te protesta dhe menjëherë të ketë reagim nga ana e pushtetmbajtësve. Këtë gjë nuk e keni bërë me vite tëra në pushtet. Tham për protestën, asnjë figurë e eksponuar e vlenit, në asnjë moment nuk ka dalur kundër protestës. Aq më tepër i ka inkuraju dhe u ka dhënë përkrahje dhe ka thënë që protestat është akt legjitim i të gjithë atyre të cilët kërkojnë realizimin e të drejtave të tyre. Jemi kundër instrumentalizimit të protestave. Mendoni që u instrumentalizohet? Absolutisht po, fatkeqësisht. Aty ka studentë të sinqertë dhe që me të vërtetë dëshirojnë këtë gjë, e dëshirojnë që gjuha shqipe të implementohet në çdo sferë në vendin ku ata jetojnë. E dëshirojnë provimin e jurisprudencës në gjuhën shqipe. Dëshirojnë edhe provime tjera dhe gjëra tjera. Dhe ne jemi pro këtyre kërkesa, sepse këto kërkesa janë kërkesa të cilat nuk janë zgjedhur me kohë, po vetëm si problematik janë futur në dysheme dhe është proklamuar se tani krejt gjithçka është në rregull. Prandaj ne kemi këto situata tani. Okej, ne nuk rrim qetë për këtë pjesë, po tregohemi persona dhe funksionar dhe politike cilat dëgjon dhe vepron në bazë të kërkesave të njerëzve të cilët dalin dhe protestojnë dhe kërkojnë diçka. Edhe shumë e qartë është, atë dolëm dhe ua garantuam, nuk do të bëhet për 3 muaj. Zotëri Rexhepi 20 vjet nuk bëhet gjëra. Zotëri Rexhepi 4 vjet patet mundësinë që këtë ligj në kushtet më të mira të politikës shqiptare ju nuk e realizuat. E lat mangu, kush e disa gjëra tjera janë të lana që në momente të caktuara ti nxjerrni nga zyrtarët, ti nxjerrni nga ndërkmishë dhe të tregoni dhe të kërkoni se këto çështje duhet zgjidhur, ti problematizoni, në fakt kur të hyjmë thellë janë probleme të cilat ose i keni shkaktuar ju, ose nuk i keni zgjedhur ju. Nëse është aq e kollajshme, sipas gjithë asaj ju që e theni, 5 ministra shqiptarë që kanë udhëheq me Ministrinë e Drejtësisë. Asnjë hap konkret. E që është më tragjikja të dëgjoj sonte se atëherë nuk ka pas kërkesë prej studentëve. Okej, super. Për në çështje tjetër, atëherë duhet të ketë kërkesë ta zgjedhim ne apo duhet të zgjedhim gjërat në mënyrë sistematike që mos ketë kërkesa, mos ketë probleme. Atë po them tan kohën, atë po e bëj. Aq më tepër se si institucionalizohet kjo çështje dhe çështje tjera, institucionalizohen me veprime konkrete. Një prej veprimeve ishte organizimi i takimit me kryetarin me Mickovski dhe me kryeministrin, me kryeministrin Mickovski, ndër të tjera tema të cilat aktuale janë kuptohet, u bisedua edhe për temën e çështjes gjuhës shqipe dhe për provimin e jurisprudencës. Ju mendoni se ato takime organizohen për 2 sekonda apo? Nuk organizohen me kohë. Prandaj që në fillim thash që në momentin e parë kur u shpalos kërkesa si kërkesë, ekipet tona, ne gjithë që jemi pjesë e koalicionit qeveritar, po i shqyrtojmë sinqerisht dhe seriozisht këto çështje. Një ditë para ose gjatë ditës së protestave të mbaj takime me kryeministrin Mickovski. Është që e rastësishme, ndodh rastësisht? Jo, absolutisht jo. A që potencova para pak sekondave. Çështjet të cilat qarkullojnë dhe kërkojnë që të realizohen dhe të rregullohen, sigurisht që ne i kumtojmë me partnerin ton koalicionar dhe po tentojmë të gjejmë zgjidhjen adekuate që të zgjidhen një herë për gjithmonë. Që thash në fillim, jo sipas nevojës të nxirren dhe të krijohen situata të caktuara. Prandaj janë çështje të cilat merremi vesh që të arrijmë një farë zgjidhje adekuate. Nuk është moment i bërë hë për hë një takim me kryeministrin. Nuk funksionojnë gjërat ashtu, janë gjërat të cilat planifikohen me kohë. Ndoshta tingëllon ashtu që kemi realizuar takim sa për sy faqe. Jo, s'është e vërtet. Ai takim rezultoi
me zgjidhje konkrete dhe me premtim konkret nga ana e kryetarit Mexhiti, i cili tha mbrenda fatit 3 mujor kjo çështje do të zgjidhet dhe jo vetëm aq, por edhe çështje tjera. Një dhe e dyta, Komiteti për marrëdhënie mes bashkësive, i cili udhëhiqet nga deputeti Adnan Azizi, e paralajmëroi që do të ketë një mbledhje apo stafat për çështjen e gjuhës shqipe, konkretisht për provimin e jurisprudencës dhe gjitha provimeve të tjera. Ka shumë, nuk është vetë jurisprudenca, së shpejti do të dalim me listë plot. Kur jemi të zgjidhjet e këtyre çështjeve, sa i përket provimeve të specializuara që jepen, dhe mënyrën se si e kemi zgjedhur ne. E dini që ka gati një vit e pak tepër që provimi në administratën në Agjencinë për Administratë jepet në gjuhën shqipe, keni njohuri për këtë gjë? Atë bëri vlen. Nuk pat protesta, por ke zgjidhje sistematike. E dini që provimin për kujdestaret në foshnjore, për licencet kujdestareve në foshnjore jepet në gjuhën shqipe, atë bëri vlen. Nuk pat protesta për këtë gjë. Edhe për shumë çështje tjera, edhe për ato që u protestua, edhe për çështje tjera, në mënyrë sistematike do t'i zgjedhim dhe besoj që nuk do të lëm hapësira që masandej t'i shfrytëzojmë dhe t'i keq përdorim në të ardhmen. Zoti Rexhepi, Shabani tha që po do ta bëj si pyetje, si përgjigjeni akuzave që po i mbani në sirtar problemet që ju i keni shkaktuar. Po pikërisht problemet të cilët ne i kemi shkaktuar, u a kanë sjellur në tepsi të gatshme mundësinë që ato duhet vetëm të implementojnë atë të cilën ne e kemi bërë. Faleminderit shumë. Pikërisht, këtë që e tha zoti Shabani është pikërisht kjo, se BDI gjatë qeverisjes së saj dhe gjatë 5 ministrave të cilët ju i përmendet, janë pikërisht të arriturat që në nivel të shtetit, në nivel të Republikës të kemi një ligj zyrtar për përdorimin e gjuhës shqipe. Dhe juve nuk ju ngel asgjë që të kërkoni mekanizma shtesë, qasje shtesë, se si të kërkoni zgjidhje shtesë për problemet të cilat nuk mundeni të përballeni dhe problemet të cilat ju pikërisht i instrumentalizoni. Për arsye se ne dje nuk pam që studentët u thirrën në një parti politike. Nuk pam që proklamuan apo promovuan një parti politike. Pikërisht, ju e thuani se BDI e instrumentalizon politikën nëpërmjet studentëve. Është qasje shumë e gabuar. Është qasje e cila e devijon opinionin në marrjen e informacioneve të drejta dhe të duhura. Për arsye se, pikërisht, dhe organizimi i takimit të dy liderëve tuaj, të dy kryetarëve tuaj, me kryeministrin, erdhi si rezultat i presionit të krijuar nga ana e studentëve për mos veprimin e qeverisë. Dhe ne jemi të gjithë të vetëdijshëm se ai takim ishte H për H, ashtu si e thatë ju, dhe nuk ishte takimi i akorduar më herët, për arsye se për këtë çështje nuk ka nevojë që të organizohen takime. Për këtë çështje nuk ka nevojë që të krijohen për këtë çështje nuk ka nevojë të krijohen mekanizma të cilat ne do i trajtonim dhe do i konsiderojmë si mekanizma shtesë dhe ndihmues në zgjidhjen e problemit. Zgjidhja është në tavolinë, zgjidhja është në kornizën kushtetuese dhe ligjore. Po pikërisht ne e kemi krijuar dhe ata 5 ministra të cilët ju i përmendet. Janë 5 ministrat të cilat kanë kontribuar që kjo zgjidhje të jetë e gatshme për implementim. Dhe ata ministra, mos harrojmë, janë pikërisht ata të cilët për fatësimin e drejtë dhe adekuat në atë ministri, ku sot udhëhiqet nga një shovinist, e kanë rritur nga më pak se 1% për fatësim në më shumë se 30%. Dhe nuk mund të thirrin në ata dhe të thoni që 20 vite BDI nuk ka bërë asgjë. Pikërisht, të gjitha këta të arritura, të cilat ju sot i merrni frytin e atyre dhe duke thënë se e ka bërë vleni, është arritje dhe është vlerë e shtuar të cilën Bashkimi Demokratik për Integrim, kuadrot e saj, ministrat e saj, eksponentët politikë të saj e kanë ofruar që shqiptarët në këtë shtet
të jenë të zotë, të jenë të barabartë dhe të jenë të drejtë kundrejt të gjithëve. Dhe juve, si pozit, si qeveri, nuk ju ngel asgjë tjetër, përveç se të implementoni atë e cilën u jep kushtetuta dhe ligji. Kaq mjafton. Por, në qoftë se fuqia juaj përfaqësuese politike në qeveri, nuk mjafton që të bëj implementimin kundrejt atyre të cilët këta çështje i trajtojnë në mënyrë shoveniste, është çështje të cilën ju duhet ta pyetni vetveten, se pse jeni këtu ku keni ardhur, për arsye se ju e dini se edhe përfaqësimin në qeveri e keni marrë me shtyerje dhe me preferencat të kryeministrit, jo me votën shqiptare. Dhe gjithsesi që në momentin kur merret përfaqësimi me preferencat të dikujt, edhe ati dikujt nuk mundesh edhe ti kundërvihesh. Dhe kjo është rasti më eklatant që e tregon se fuqia politike e Vlenit kundrejt një ministri, kundrejt një ministri të vetëm, është e pamjaftueshme që ti thot duhet të implementosh dispozitat ligjore dhe amandamentin 5 të Kushtetutës së Republikës së Maqedonisë së Veriut. Dhe asgjë më tepër. Edhe kështu nuk do kishte nevojë as studentët të dalin në protestë. E thatë se studentët më parë nuk kanë dalë në protestë. BDI ka vepruar në mënyrë që zgjidhjet i ka bërë pikërisht në mënyrë që mos ketë nevojë për reagim, në mënyrë që mos ketë nevojë për protesta, se paraprakisht i ka bërë zgjidhjet e të gjitha problematikave të cilat kanë mundur të dalin në rezistencë dhe në protestë. Po se i keni shtypur protestat, zot Mirxhet? Ne sikur të kishim shtypur protestat, për ato do kishim pasur të njohuri, për ato do ishte e ditur publikisht. E mira e të mirës është që ka studentë të denj, ka njerëz të denj të cilët po na kuptojnë. Sepse jemi ne në qeveri, nuk është as vendimi juaj, as vendimi as kujt tjetër. Dhe as vendimi i popullit. Është vendimi i popullit i cili... Jo, nuk mund të theni se është vendimi i popullit, për arsye se parimi kryesor i demokracisë është pesha e votës. 2024 dha vot pastër shqiptare, krye kput vot pastër shqiptare, dhe 2025 vetëm se e vullosi që politikat e drejta janë ato politikat të cilat po i zbatojmë ne, dhe e vullosi atë që ne ua servuam popullit në zgjedhjet lokale si projekte konkrete dhe jo demagogji dhe folklorizëm. Atë që po e bëni ju gjatë gjithë kohës dhe atë që po tentoni dhe ta bëni edhe në të ardhmen. Jemi krenë drejtë, nuk ju ndërprera një lutem. E tani, e drejta e protestës edhe njëherë e potencova është e drejtë absolute e gjithë atyre që mendojnë të protestojnë për çështjet e caktuara dhe që kërkojnë zgjidhje të caktuara. E them e qindreta herë të u bë tani, që ne kemi vesh për t'i dëgjuar. Dallimi esencial është që ne tentojmë të zbatojmë ligjet dhe të gjejmë mehanizmat konkret për zbatimin e ligjeve. Për dallim prej kohës së kaluar kur gjërat bëheshin sa për sy e faqe. Një prej argumenteve, nuk ka nevojë unë të flas, ju sa po e thatë në fillimin e emisionit. Nuk e kemi realizuar, kemi pas afat kohor 4 vjeçar, se kemi bë për një çështje harmonizimi. E relativizuat në maksimum. Super. E tani ju pengon një premtim i dhënë prej liderit Mexhiti se kjo çështje dhe çështje tjera do të zgjidhen në afat 3 mujor. Se është qatë shkollaj, atëherë nuk e keni bë ju. Na lejoni neve që afatin të cilën ne e japim si afat ta realizojmë. Shumë gjëra tjera absolutisht janë bërë gjatë kësaj periudhe. Askush nuk mohon atë që bëhet. Po janë bërë edhe shumë gjëra të këqija. Janë bërë edhe situata të cilat më vjen shumë rëndë edhe ti përmend. Keni pa çka u keni bërë qyteteve shqiptare? Krye kput Las Vegas. Atë që tash ne po e bëm, me ligj po i hekim kazinot spaku 500 metra larg objekteve shkollore. Hapi radhës,
tentojmë që të gjejmë zgjidhje për hjekjen e kompanive për kredit shpejta. Marrim masa që të shpëtojmë familjet shqiptare. Për ne nuk është qeverisja biznes. Ne nuk jemi ato të përqingjeve. Zoti Recep. Po. Zoti Shabani, sa i përket fuqisë së përfaqësimit tuaj në qeveri dhe fuqisë së votës të marrë nga populli, ju e dini më mirë se unë, po nuk u alen ndërgjegjat që të shprehni atë, dhe pastërtisë së votës shqiptare. Fatmirësisht kam punu në KSZ dhe e di pikërisht, sakt. po prandaj pikërisht edhe e them këtë. E dini më mirë se sa unë, se në çfarë mënyre dhe në çfarë përpjese ka qenë vota e pastër shqiptare e përfaqësuar. Dhe kjo u vërtetua edhe në zgjedhjet e 2025-s. Rrjedhimisht në 26-s, ku në listat e partisë për këshilltar komunal ku votohet partia, Aleanca Kombëtare për Integrim, e udhëhequr nga Bashkimi Demokratik për Integrim, mori 105.000 vota, ndërsa listat për këshilltar, përsëris, aty ku votohet partia, koalicioni Vlen, mori 93.000 vota. Dhe kjo e tregon pastërtinë e votës, se me çfarë pastërtie të votës, koalicioni Vlen në 2024 ka marrë 103.000 vota kundrejt 120.000 votave të cilat i mori Fronti Evropian. Dhe ju këtë e dini më mirë se sa unë, se sot pjesë e qeverisë, pjesë e këtij pushteti, koalicioni Vlen, është pikërisht nga përkthjelja të cilën kryeministri Mickoski u bëri juve, jo se shqiptarët u dhanë votën, për arsye se parimi kryesor i demokracisë dhe e mira e demokracisë është vota, dhe vota, ai që ka një vot më tepër, e fiton të drejtën për përfaqësim në pushtet. Dhe ju jeni të vetëdijshëm edhe e dini përsëri më mirë se unë, le ta dini edhe opinioni. Të gjithë liderët tuaj, të gjithë kryetarët tuaj, përpara zgjedhjeve e thonin se në qoftë se Fronti Evropian do të merr një vot më tepër, Bashkimi Demokratik për Integrim do të marrë një vot më tepër se sa koalicioni Vlen, ne asnjëherë nuk do të bëhemi pjesë e qeverisë. Jo një, gati 35.000 vota ish diferenca ndërmjet dy koalicioneve politike. Dhe koalicioni Vlen, përsëri si i përkthjeluri i kryeministrit Mickoski, e pranoi që të bëhet ai i cili do të nënçmoj, ai i cili do të degradoj, ai i cili do të ecë të gjitha të arriturat e shqiptarëve prapa dhe jo përpara. Dhe pikërisht për të arriturat të cilat flisni dhe për të bëmat të cilat flisni nga 2024 e këndi, janë të bëma të cilat kanë qenë të gatshme të servuara përpara jush nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe nga qeveria e kaluar. Prandaj, të gjitha temat tjera, me anë të cilave mundoheni që të relativizoni dhe të justifikoni dështimin tuaj në pushtet, janë të pa baza dhe nuk kalojnë tek votuesi. Dhe prandaj, shpresojmë që kjo rrymë, kjo frymë e cila ka nisur dhe fryn në disfavor të çështjes shqiptare në Maqedoni, sa më parë dhe sa më herët të ndalon dhe ju të vetëdijsoheni se pikërisht problemi kryesor i kësaj është partneri politik shqiptar që i rin gaditu sa herë që kryeministri dhe partia e tij në pushtet e kërkon. Ne kemi pasur bashkëqeverisje me VMRO DPMN, kemi pasur bashkëqeverisje edhe në kohën kur ato kanë pasur edhe më shumë pushtet, edhe më shumë fuqi politike se sa që kanë tash. Por nga ana tjetër, kanë pasur një partner, pikërisht nga ana tjetër, e kanë pasur një partner të partive politike shqiptare që ka buruar nga vota e popullit dhe jo nga përkthjelja e dikujt individuale. Dhe pikërisht për këtë shpresojmë që sa më shpejt kjo të ndalon dhe çështja shqiptare një herë për gjithmonë mos trajtohet si kalkulim ditor politik, për arsye se në këtë mënyrë është zbehet gjithçka që është arritur, gjithçka që është formsuar dhe krijuar si rezultat i sakrificës, si rezultat
i dëshmorëve dhe si rezultat i veprimeve të matura politike. Po fundoni konstatimin. Shumë shkurt. Do të kalojmë në tema tjetër. Shumë shkurt. Flisni për atë qeverisje me VMRO DPMN kur nanat shqiptare tërhiqeshin zvarr me pranga dhe për rastet e montuara politike. Po, pikërisht. Dhe për të gjitha ato qeveri, për çdo veprim i cili ka qenë në kundërshtim me vlerat politike dhe me vlerat njerëzore, Bashkimi Demokratik për Integrim edhe përkundër asaj që ka qenë pjesë e qeverisë, ka dalur dhe ka kritikuar të gjitha institucionet, gjë e cila nuk është prezente dhe evidente në ditët e sodit. Do më lejosh vetëm edhe diçka të shtoj. Pikërisht, për këtë dua të them edhe diçka, se dje u krijua edhe një mekanizëm, një instrumentalizëm që studentët të cilët vinin në përkrahje të studentëve në Shkup, përfshirë edhe studentët nga Shqipëria, pikërisht, ky pushtet, këto institucione, kjo Ministri e Punëve të Brendshme, i detyroi me vetdije të plot që ti u ndroj rrjedhën e rrutës, ti dërgoj deri në Kumanov me të vetmin qëllim që ato të mos arrijnë dhe të mos jenë në përkrahje të kolegëve të tyre. Në protestën e organizuar dje. Protesta po bllokoheshin nëpër autostradë. Lutem zoti Rexhepi, mos flisni pa vërtetë. Jo, nuk është e pavërtetë, ajo është, nëse keni dëgjuar sadopak rrjetet sociale, në qoftë se keni lexuar media, do e vëreni dhe do e shihni se kjo që e them është ajo që ka ndodhur dje, jo më larg se dje. Rrjetet sociale keni lexuar komente se çfarë masakrimi. Po pikërisht, ajo është edhe një temë shtesë e cila në komentet e rrjeteve sociale, me protestën e djeshme, me devijimin që u mundua t'u bëni studentëve që vinin në përkrahje, keni marrur edhe një grusht të fortë nga votuesit dhe nga populata shqiptare e Maqedonisë së Veriut. Kjo replika dhe kundër replikat, jam i detyruar ta ndërpres diskutimin këtu për të kaluar temat tjera me rëndësi për shkak edhe të minutazhit të emisionit. Ligji për përfaqësim të drejtë dhe adekuat është një nga ligjet i cili pritet të miratohet në parlament, por i njëjti ende nuk është proceduar në parlament. Çka pritet të ndryshon sipas jush ky ligj, zoti Shabani? Kemi pasur më parë balancuesin, tani u shfuqizua balancuesi dhe premtuat para 2 viteve miratimin e ligjit për përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Ky ligj është miratuar në qeveri, ende nuk është sjellur në parlament. Nuk e dim për bërin e plot të ligjit, çfarë do të ndryshon ky ligj? Spori bisedohet për ligj, ma nuk është mekanizëm i futur në një akt nënligjor siç ishte balansuesi. Kur bëhet fjalë për ligj, detyrohen me të institucionet që të kenë faktikisht të kujdesen për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat. Brendia e ligjit është ajo e cila e garanton këtë dhe brenda ligjit paraqiten mehanizma të ndryshëm, siç është metodologjia për përfaqësimin e drejtë adekuat, i cila i obligon institucionet që të kujdesen për këtë përfaqësim gjatë hartimit të planeve vjetore për punësim, dhe faktikisht edhe komisioni i cili do të kujdeset që ky ligj të implementohet në tërësi. E mirat mirës është që ne shkojmë një hap para atë që e potencova drejt institucionalizimit të çështjeve dhe rregullimit të çështjeve një herë e përgjithmonë, prandaj po sillet ligj. Ky ligj është në harmonizim edhe me Komisionin e Venecias, e cila e ka dhënë pasin për këtë ligj dhe pritet që i njëjti të miratohet në parlament. Kur pritet? Do të procedurohet dhe do të varet prej kryetarit parlamentit kur dhe në çfarë seance do ta paraqesë në përputhje me të gjitha procedurat cilat ekzistojnë në parlament. Cili është vlerësimi i Bashkimit Demokratik për Integrim në lidhje me propozimin e ligjit për përfaqësim të drejtë dhe adekuat? Zoti Pajaziti, Bashkimi Demokratik për Integrim ka qenë historikisht forca politike që ka ngritur dhe institucionalizuar përfaqësimin e drejtë dhe adekuat si një nga shtyllat themelore në këtë shtet. Prandaj, askush nuk mund të jap leksione për një parim që është pjesë e ADN-s politike të Bashkimit Demokratik për Integrim. Por pyetja është
për çfarë ligji po flasim ne? Për ligjin e Karakamishevës, për ligjin i cili nuk ka kuota etnike, për ligjin që nuk parashe identifikimin e përkatësisë etnike. Se po pensoni Karakamishevën, zoti për arsye se Rexhepi, ne kemi mjaft eksperiencë. Pjesë e grupit punës ka qenë edhe një ekspert shqiptar. Pikërisht, ato janë historia jonë shqiptare e lavdishme, njeh individ të tillë, të cilët në kohë të caktuar, për interesat të veta personale, minore, dinë që të vehen në shërbim të agjenturave të cilat kanë dëmtuar në vazhdimsi dhe vazhdojnë të dëmtojnë çështjen shqiptare. Jo vetëm në Maqedoni, por edhe më gjërë. Prandaj, edhe ata intelektual, ose ai intelektual, i cili mundohet që ta justifikon intelektualisht këtë ligj, është i vënë në shërbim të agjenturave dhe në shërbim të padronit të quajtur Karakamisheva. Nuk mund të flasim për një ligj, për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, i cili në vetveti nuk e ka kuotën e etnisë. Nuk mund të flasim për një ligj për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, i cili nuk parasheh masa sankcionuese për ata të cilët nuk do e respektojnë. Dhe pikërisht balansuesi, i cili u shfuqizua nga kjo qeveri, ishte mekanizmi i cili paraqitej dhe ishte më i miri dhe i cili, falë të cilit, shqiptarët në këtë shtet, në për institucione, këtë zoti Shabani e din më mirë se unë, për arsye se është pikërisht në KQZ, ka ndikuar dhe ka kontribuar dhe ka mundësuar që përfaqësimi të rritet nga 0,2% në 24% dhe ne nuk mund të përkrahim një ligj i cili del dhe prodhohet nga kuzhina e Karakamishevës. Është nënçmimi më i madh që mund t'i bëhet një kombi, është nënçmimi më i madh që mund t'i bëhet një votuesi dhe një përkrahësi që të shitet ligji i Karakamishevës si zgjidhje e duhur për përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Kurse ne e dim se nga formimi i kësaj qeverie, e deri sot, unë kam zgjedhur vetëm disa, po nuk do t'ju lodhi me të gjithë, nga punësimet të cilat janë bërë në për institucione të ndryshme. Nëse flasim për këtë ligj, i cili do veprojë në këtë mënyrë, atëherë ose ne kemi problem dhe nuk dim t'i lexojmë numrat mirë, ose ne i keq interpretojmë. Po, nëse i keq interpretojmë, të lutem më demanto. Në regjistrin qendror janë bërë 48 punësime. Nga 48 punësime, 45 janë të kombësisë maqedone dhe 3 janë të etnisë shqiptare. Po, nuk janë të etikës, janë të etnisë shqiptare. Në Ministrinë e Punëve të Brendshme, në stacionin policor për punë të brendshme në Tetov, tash shumë shpejt, 5-0. Nëse është ndryshe, ju lutem, dilni dhe demantoni dhe tregoni emrat e atyre të cilët janë punësuar dhe e kanë emrin shqiptar. Në centralet elektrike të Maqedonisë, në Strug, njësinë rajonale në Strug, janë punësuar 23 me 0. Kjo, a ka nevojë për sqarim shtesë? A ka nevojë për debat shtesë, për diçka e cila shkruhet në numër? Prandaj, nuk e përmenda Agjencinë për Siguri Kombëtare, që kishte një punësim përpara 2 jave, 3 jave, 37 etnisë maqedone, 0 shqiptare dhe 1 rom. Dhe kjo është, me këtë duhet që ne të përkrahim një ligj i cili të nesërmen do e vazhdojt dhe do e shumë fishoj këtë mënyrë të inkuadrimit të administratorëve dhe të punësuarve shqiptar në për institucione. Jo, zoti Shabani. Balanceri, i cili ka qenë mekanizëm, por jo ligj, unë kam ushtruar detyrën e sekretarit shtetëror. Edhe e di se çfarë do me thonë çështja e vënjes në funksion të balancerit. Dhe ti nuk mundeshte asesi të miratosh dhe të marrësh mendim pozitiv për një program vjetore për punësime, në qoftë se në atë program vjetore, konform rregullave dhe numrave, nuk parashihje
përfaqësimin e drejtë dhe adekuat të gjitha etnive. A ka pas keqpërdorime? Pajtohem që ka pas keqpërdorime. Ka pas keqpërdorime të vogla, po, janë të shumta për arsye se administratën shqiptare e kanë pruar nga 0 ditë në 24. E pajtohem plotësisht, se është dash nga 0 ditë në 50 të jetë, po nuk është arrit dot, dhe prandaj në këtë mënyrë të devijimit, të degradimit dhe të ecjes prapa, nga 24 që jemi tashne, mos dash zoti të zgjas 4 vite qeverisja e juaj, ne do bim ndër 20%. Qëllimi përfundimtar i krejt këty inxhinjeringu, i këty instrumentalizimi politik që ndodhen nga qeveria aktuale, është pikërisht qëllimi aty. Që shqiptarët të definohen si popull që janë ndër 20%, që më pas ta kontestojnë edhe atë që e garantojnë kushtetuta dhe ligji. Dhe ju, të pavetdijshëm në këtë, e jepni kontributin më të madh dhe më të mirin dhe të papriturin edhe nga ana e kryeministit Mickoski, se do mund të vi dikush dhe në këtë mënyrë të aksepton gjithçka që në mënyrë të gatshme e servon edhe vajep. Nisa e logjikshme është në vetë krahasimi një mjeti, mehanizmi balansues të krahasosh me një ligj. Ju përmendet keni qenë sekretar shtetëror, unë në formë direkte kam punuar dhe zbatuar balanserin. Mehanizëm vetëm në letër dhe në asë një moment mehanizëm i cili të garanton se vendin e punës parapan për shqiptar do ta merr shqiptari. Absolutisht jo, se nuk ishte mehanizëm mbrojtës. Balanseri ishte pjesë e metodologjisë për hartimin e planeve vjetore e kështu me radhë. Zoti Shabani, të lutem, mos sqaro, vetëm mos sqaro. A kalonte një plan në qoftë se në atë nuk parashihej kuota e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat. A merrte mendim pozitiv? Pse tani ju mendoni se me ligjin për përfaqësim adekuat por ligji për përfaqësim adekuat nuk ka kuotë të etnisë. Nuk ka identifikim të etnisë. Cili është filtri kryesor që do garantoj përfaqësim të drejtë dhe adekuat? Planet për punësim ishin rjedhoj e normave dhe dispozitave ligjore të ligjit për të punësuar në administratën publike dhe të ligjit për të punësuar në ligjit për në punës administrativ. Më thonë, dokument i cili rjedh prej këtyre dy ligjeve. Tani kemi ligj apostafat për këtë çështje dhe juve nuk po ju pëlqen. Përse nuk po ju pëlqen, nuk mund ta imagjinoj dhe nuk mund ta kuptoj. Kur një çështje kalon në nivel më të lartë, kalon në ligj, ku parashihen sjellja e metodologjisë për hartimin e planeve vjetore, parashihet komisioni i cili do të kujdeset për i cili një herë në vit do të raportojë dhe do të japë informat në qeveri për zbatueshmërinë e ligjit. Për cilin ligj në të cilin nuk ke kufi të caktuar, për cilin ligj, për ligjin të cilin nuk ke identifikim të përkatësisë etnike. Mendoni ju se planet për punësim do të kalojnë te Ministria për Administratë në qoftë se nuk janë në përputhje me ligjin për përfaqësim adekuat? Po ajo është çështja më e vogël, zoti Shabani. Cila është çështja e madhe sipas jush? Për ju është çështja e madhe një balancer të cilin e krahasoni me adekuat. Si mekanizëm i vetëm i avancimit si mekanizëm i vetëm i avancimit mos e vritni mendjen për mbrojtjen e interesave shqiptarëve në Maqedoni. Fatmirësisht populli din shumë mirë të vlerëson dhe po e vlerëson. Atë që ne duhet ta bëjmë është që të demaskojmë tentativat për uljen e punës cilën ne po e bëjmë. Dhe po bëjmë punë të shkëlqyer se i përket institucionalizimit të drejtave dhe interesave shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Jo me balanser, jo me akt nën ligjor, po me ligj. Ligji do të sjellë dhe do të trason rrugën e sjelljes së shumë akteve të tjera nën ligjore të cilët do t'i rregullojnë edhe çështjet dhe porret më të vogla sa i përket interesave shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Një prej atyre është e përfaqësimi i drejtë dhe adekuat. Mendoni se narrativi juaj, cilët po tentoni ta krijoni dhe shprehjet tuaja janë të vërteta as vetë nuk ju besoni. Fatmirësisht kemi
sjell një moment që do të çështjet të rregullohen me ligj dhe do ta shihni më tej realizimin e atij ligji se si do të jetë. Për të bisedu për ligjin duhet paku ta keni lexuar ligjin se çfarë përmban brenda. Çfarë përmban brenda. Janë qëndrimet të cilat i shprehin. Janë qëndrime të një rezultati të tekstit të ligjit që është i propozuar. Kemi analizuar dhe lexuar. Jo vetëm lexuar. Absolutisht. Po nuk e keni analizuar në formën e duhur. Nuk mund të për administratë publike, është vetëm një iluzion juridik i cili është të formësuar në lloj të ligjit. Është iluzion juridik, që fatkeqësisht ju i besoni asaj dhe ju i besoni se me miratimin e këtij ligji, që është apostafat në favor të diskriminimit dhe të regresit të përfaqësimit të drejtë dhe adekuat, do bëni zgjidhjen adekuate, nuk bëhet me këtë zgjidhje. Asaj po i besojmë. Po i besojmë një momenti që thuhet po sjellim ligj për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat. Jo, mund të jetë gjithë për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, jo. Mund të jetë për mos përfaqësim të drejtë dhe jo adekuat. Mund të jetë ligjit për përfaqësim të dëmshëm të shqiptarëve dhe jo adekuat, po jo ligj për përfaqësim adekuat. Ligji do ta sjellë përfaqësimin e drejtë dhe adekuat në formë të rregulluar me Zoti Shabani, ju jeni jurist. Ju jeni jurist, edhe dispozitat ligjore i njihni më mirë se sa unë. Të cilët do të sjellin. Si mund të flasim për një ligj të mirë për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, për arsye se ne, kur përmendim përfaqësimin e drejtë dhe adekuat, përmendim përfaqësimin etnik, jo etik. Dhe në qoftë se në këtë ligj nuk parashihen, dhe në qoftë se në këtë ligj nuk parashihen kuotat të etnisë, Kotat e etnisë do parashihen me metodologjinë dhe me planet për punësim, identifikimi përkatësisë etnike. Në cilin ligj është në balancerin të cilin ju e shfuqizuat. Mekanizmi i një akti nënligjor i cili quhet metodologji e cila shënon edhe në këtë ligj. Se keni lexuar ligjin mirë. Jo, të gjithë. Dhe nuk mund ta lëmë që ligji i cili do bëhet për të zhbërë një të arritur, ta pranojmë edhe të themi se është e arritur e madhe. Nuk mund të flasim për një komision qeveritar, kurse ne e dim se në nivel të qeverisë kemi qindra komisione, të cilat një herë në vit ose asnjë herë në vit nuk takohen për qëllimin të cilën janë të organizuar dhe të emëruar, ta lëm çështjen e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat në duar të një komisioni, i cili do emërohet nga ana e qeverisë. Jo, eleni në duar të ligjit, ligj i cili thot që do të sjellet metodologji njëjtë si momentet e kaluara, si ligjet e kaluara, bisedohet për metodologji në bazë të cilës do të bëhen planet vjetore për punësim, ku shënohen... Po jo në bazë të etnisë. Shënohen kvotat. Të lutem. Shënohen kvotat. Thua një atë që e parashe, nuk ka në ligj. Dispozit e cila e parashe. Të cili ligj më para kanë qenë kvotat në bazë të etnisë. Balanceri, ka qenë mekanizmi mbrojtjes. Mekanizëm do të krijohet te metodologjia për hartimin. Ligji nuk jep mundësi për krijimin e një mekanizmi të tillë. Ligjin mirë. Ligji thot metodologji për hartimin e planeve nuk do të përmendet përfaqësia etnike. Ku e dini ju se çka do të përmendet në metodologji? Atë shkruan ligji. Po para s'ke pas ligj fare, ke pas ligjin për të punësorët në administratë publike dhe ligjin për në punës administrative. Aktin ligjor, zoti Shabani. Po s'keni pas ju jeni jurist dhe dini më mirë se unë. Prandaj që jam jurist. Nuk mundet rregulloria dhe nuk mundet që rregulloria të definoj dhe të ndryshoj përmbajtjen ligjore. Rregulloria bën vetëm sqarimin dhe hapjen e mënyrës së implementimit të asaj që është e paraparë dhe e shkruar në ligj. Aktet nënligjore, zoti Rexhepit, pak nga ana e profesionit tim, rregullojnë hapat dhe çështjet të cilat bazën e gjejnë te norma ligjore. Të lutem, nëse në bazë në normë ligjore ti nuk e ke si mundesh ta parashosh norma ligjore çka thot? Vetëm një sekond duhet të sqarohem. Ligji në thelb e ka titullin ligj për përfaqësim adekuat. Çka doni më tepër? Dhe asgjë adekuate brenda. Kalojmë në brendi.
Në brendi thuhet që do të sillet, obligohet të sillet metodologji për hartimin e planeve për punësim të vjetore nëpër institucione. Institucionet obligohen planit të bëjnë në bazë të metodologjisë e cila do të hartohet në bazë të normave të këtij ligji që do të garantojë përfaqësimin e drejtë dhe adekuat. Kaq, metodologjia në brendin e saj do t'i përcaktoj mehanizmat se si do të arrihet te kjo çështje. Do të sillet ligji pa pastaj të fillohet të punohet për aktet nënligjore që të rregullohet një ligj kjo serioz çështje. dhe i mirë dhe adekuat dhe përfaqësues dhe gjithë përfshirës, i cili do të kishte marrë edhe lëvdatat në ana e opozitës, duhet të ishte një ligj i cili i cili do të kishte mekanizma të qartë kontrolli. Prandaj kjo që tash ju ofrohet shqiptarëve në anë të këtij ligji është vetëm një iluzion dhe e gjithë puna është lënë në duar të një komisioni i cili do raportohet njërë në vit, ndërsa shqiptarët do të largohen çdo ditë. Opinioni. Atyre do t'ju raportohet njëherë në vit, ndërsa degradimi dhe largimi i shqiptarëve do të bëhet çdo ditë. Jo, nuk e keni lexuar mirë ligjin, po ju garantoj që se keni lexuar mirë ligjin. Jemi në minutat e fundit të emisionit, unë ju falenderoj që ishit pjesë e këtij debati. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Kënaqësi ishte gjithashtu e jona. Shikues të nderuar, ne këtu po përfundojmë me këtë Zoom. Ju falenderoj edhe juve për vëmendjen. Nga unë Ersan Pajaziti, natën e mirë.